Një 59-vjeçar nga Rusia është arrestuar nga policia shqiptare me qëllim ekstradimin. Në deklaratën për mediat, bëhet e ditur se si rezultati shkëmbimit të informacioneve ndërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Moskës, u finalizua operacioni policor i koduar Moskë ku ndalua shtetasi me inicialet IK 59 vjeç. Autoritetet ruse i kanë caktuar masën e sigurisë arrest në burg mbi akuza se ky shtetas i ka dhënë ndihmë dhe ka bashkëpunuar me një autor veprash penale të rënda për të cilat dënimi parashikohet deri në 15 vite burg.